Paqartësi dhe pasiguri janë duke pasuar zgjedhjet e 30 gushtit në Malë të Zi. Qytetarët me sa duket kanë zgjedhur ndryshimin, por situata nuk është bardhë e zi. Askush nuk mund të thotë sigurt se çfarë rrugë do të zgjidhë shteti 14 vjet i vjetër, antar i NATO-s dhe synues i deritashëm i BE-s. Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se vini në sezonin e ri të Ekspozes, magazinës së përjavshme televizive të radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tela. E nisim këtë sezon me një ngjarje befasuese për disa të pritshme për të tjerët. Fitoria e partive opozitare në zgjedhjet parlamentare në Malë të Zi dhe pikpyetjet që kanë ngritur ajo për të ardhmen euroatlantike të këtij vendi. Fillimisht shkurt për rezultatet, ku vendi Malit të Zi ka 81 ulëse. 3 koalicionet opozitare që kanë thënë se do të bashkëpunojnë pas zgjedhjeve kanë fituar 41 mandate. Partia Demokratike e Socialistëve, e cila është aktualisht në pushtet, ka fituar 30 mandate dhe mund të llogarisë në vetëm 10 të tjera nga aleatët e saj tradicional, që do të thotë se nuk e ka shumicën. Kjo parti, e cila në Malë të Zi njihet si DPS, qeveris vendin qysh në vitin 1991. Populli i Malit të Zi, ka ardhur liria. Kështu ka reaguar Zdravko Krivokapić, kryetari i koalicionit opozitar për ardhmërinë në Malit të Zi pas rezultateve. Kryetari i DPS-it Milo Đukanović, një herësh president i shtetit, ka thënë se do ta pranojë rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve dhe se partia e tij është e gatshme të bashkëpunojë me opozitën. Analistë në Malë të Zi si Andrej Nikolaidis mendojnë se rezultati është pasojë e dy gjërave: korrupsionit përhapur dhe ligjit për liritë fetare. Organizata Transparency International për vitesh e radhit Malin e Zi në mesin e vendeve me korrupsion të lartë. Këtë vit edhe Freedom House e ka degraduar atë nga demokracia në regjim hibrid. Ligji për liritë fetare në anën tjetër është miratuar në Kuvendin e Malit të Zi në fund të 2019 dhe që atëherë shkakton tensione politike dhe protesta në rrugë. Me këtë ligj shteti mund të marrë pasuritë fetare nëse pronësia atyre historike nuk mund të dëshmohet. Për Kishën Ortodokse Serbe kjo është e papranueshme dhe ajo u ka bërë thirrje qytetarëve të votojnë për kundërshtarët e qeverisë. Kolumnisti malezez Andrej Nikolaidis thot për Ekspozen se ndryshimi i regjimit është i dëshirueshëm dhe i nevojshëm. Megjithatë, këtu ka një problem serioz, thot ai, duke u referuar orientimit pro-serb dhe pro-rus të një pjesë të opozitës. Oni koji na vlast treba da dođu umjesto Mila Đukanovića. Ata që duhet të marrin pushtetin pas Đukanovićit janë kleriko-nacionalist, të mbledhur rreth Amfilohije Radovićit, mikropoliti i Kishës Ortodokse Serbe në Malë të Zi, por në thelb janë krijuar nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Unë kam dyshim të madh se ata mund t'i sjellin Malit të Zi ndonjë të mirë. Ja gajim najdublju skepsu da to Crnoj Gori može donijeti bilo kakvo dobro. 3 koalicionet opozitare që mund të formojnë qeverinë janë grupi pro-serb dhe pro-rus për ardhmërinë e Malit të Zi. Grupi pro-serb por pro-BE-s, Pacha është kombi ynë dhe grupi liberal Lezeza në të bardhë, i cili udhëhiqet nga shqiptari Dritan Abasović. Ata të gjithë e kundërshtojnë Đukanovićin, por janë zotuar se do të ruajnë bashkëpunimin me NATO-n dhe aspiratën drejt BE-s. Në të kaluarën megjithatë, zyrtarë të lartë të Frontit Demokratik, parti brenda koalicionit kryesor opozitar, kanë kundërshtuar hapur anëtarësimin e Malit të Zi në NATO dhe kanë organizuar protesta të njëpasnjëshme. Këtë javë gazeta Vjesti e Malit të Zi ka cituar Milan Kneževićin, funksionari i Frontit Demokratik, të ketë thënë: Besojmë se duhet t'i zhvillojmë marrëdhëniet më të mira të mundshme si me Serbinë ashtu edhe me Federatën Ruse, sepse pa bashkëpunim në rajon dhe pa bashkëpunim me aleatët tanë historik, tradicional dhe ekonomik, e Rusia padyshim që është, ne nuk mund të përmirësohemi në të ardhmen. Mali i Zi ka mbetur i bashkuar me Serbinë deri në vitin 2006, shumë kohë pasi ish Jugoslavia është shpërbërë në shtete të pavarura. Në maj të 2006, ai ka shpallur pavarësinë pas një referendumi me qytetar. Në vitin 2017 është bërë antar i Aleancës Ushtarake të NATO-s, ndërsa aktualisht është shteti më i avancuar i rajonit të Ballkanit Perëndimor në procesin e antarësimit në Bashkimin Evropian. Koalicioni e Zeza në të bardhë ka fituar 4 mandate në zgjedhjet e 30 gushtit,
por roli i tij shihet si kyç për formimin e qeverisë së re. Udhëheqësi i koalicionit Dritan Abazović ka siguruar në një intervistë për shërbimin e Ballkanit të Radios Evropa e Lirë se me interesat e shtetit malazez nuk do të ketë kompromise. Ništa što je vezano za nacionalni interes Crne Gore ne može da se dovede. Çdo gjë që është e lidhur me interesin nacional të Malit të Zi nuk mund të vihet në pikpyetje. Njësoj nuk mund të vihen në pikpyetje as detyrimet tona në politikën e jashtme. Edhe kolegët e dy koalicioneve opozitare e kanë thënë se nuk e kanë problem këtë dhe kështu e kanë lehtësuar këtë situatë. Ne garantojmë emrat dhe mbiemrat tanë me deputetët tanë. Nëse dikush nuk dëshiron ta ndjekë këtë politikë, atëherë te ne nuk mund të gjej partner. Ode van te politike, onda u nama neće imati partnera. Në mediat sociale, Abazović ka marrë dhe kritika për koalicionin e mundshëm me partitë pro-serbe. Nëse Abazović vërtet u dorëzon pushtetin çetnikëve, ne do të kthehemi në vitet 90 në shumë aspekte, ka shkruar një përdorus në Twitter, ndërsa ka pasur edhe nga ata që e kanë cilësuar tradhtar. Analisti Andrej Nikolaidis thotë se nëse koalicioni opozitar formon qeverinë, plani për orientimin pro-serb dhe pro-rus të Malit të Zi do të jetë afatgjat. Ako oni uspiju da sastave vladu, a hoće, oni neće dirati... Nëse arrin të formojnë qeverinë dhe me siguri që po, ata nuk do të prekin çështjen e eurointegrimit dhe as atë të NATO-s. Kjo për faktin se nuk e kanë shumicën për këtë, por nuk e kanë as prioritet tash për tash. Prioriteti i tyre do të jetë konsolidimi i qeverisë, ndjekja e sa më shumë aferave të lidhura me Gjukanovićin dhe dobësimi i partisë së tij. Pas rënies apo përfundimit të mandatit të shkurtër të kësaj qeverie, do të ketë zgjedhje të reja dhe atëherë partitë nën kontrollin e Beogradit do të bëjnë përpjekje të fitojnë shumicën absolute, që të mos kenë më nevojë për partinë e Dritan Abazovićit. Nuk dyshoj se do të arrijnë këtë, sepse do të kenë 1 apo 2 vjet kohë për të konsoliduar dhe për të marrë në kontroll aparatin shtetëror. Atëherë, pas fitores në zgjedhjet e ardhshme, do të mbajnë referendum për antarësinë në NATO. Ata nuk do të heqin dorë nga rruga evropiane, por do ta përcjellin Serbinë. Do të ishte e paparamendueshme që një Malizi i tillë që do të vijë në shërbim të Serbisë të hynte në BE para Serbisë Aleksandar Vučićit. Zoti i vërtet i Malit të Zi do të ishte Serbia dhe nëpërmes saj Moska. Ndikimi evropian do të ishte i parëndësishëm në një Mal të Zi të tillë. Por e përsëris, kjo nuk do të ndodhë derisa të ekzistojë kjo qeveri. Tek pas zgjedhjeve të ardhshme, në të cilat partitë pro-serbe do të përpiqen të sigurojnë shumicën absolute, do të jetë e mundshme një gjë e tillë. Pokušati da osvoje apsolutnu većinu, moguće je očekivati to. Nacionalistët pro-serb janë përplasur me mbështetësit e Gjukanovićit këtë javë në Podgoricë. Duke festuar fitoren e opozitës, ata po ashtu kanë marshuar në disa qytete të Malit të Zi, përfshirë Ulqinin, Tivarin, Bjelopolen e Beranën, duke valvitur flamujt e Serbisë dhe duke thirrur slogane pro-serbe. Gjukanović e ka akuzuar direkt Serbinë për ndërhyrje në zgjedhje, por akuzat janë hedhur poshtë nga kryeministria serbe Ana Brnabić. Në përputhje me përgjegjësitë kushtetuese si president vendi, Gjukanović do të emërojë mandatarin për formimin e qeverisë së re. Patrik Mur, njohës si çështjeve në Ballkan, ka thënë në një deklaratë për Radion Evropa e Lirë se është ende herët dhe se Gjukanović nuk duhet të minohet kur bëhet fjalë për manovrime post-zgjedhore. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion të ekspozes, ju vazhdoni të na përcjellni në faqen tonë në internet evropaelir.org si dhe në rrjetet sociale Facebook, Twitter dhe Instagram. Bashkë takohemi të premten e ardhshme. Mirëmbëjtje.